E Marta ishte më ndryshme se sa ditët e zakonshme në ÇKUK. Kjo bëri që edhe pacientët e qendrës spitalore në Prishtinë për një moment të shikojnë nga zhvillimet në oborrin spitalor. Aty në fakt ishin mbledhur edhe ata që kanë detyrë për kujdesin ndaj tyre. Këtu po e presin krejën e Partisë Demokratike të Kosovës Kadri Veselin, që këtu erdhi të shpalos planet e fillimit të ri mbi zhvillimin e shëndetësisë. Por fillimisht Veselit i u shpalosën nevojat që ka qendra kryesore e mjekësisë në vend. Ne nevojitën së paku 60 milion për të blerë aparaturat ndryshme që i nevojitën ÇKUK-s dhe spitaleve publike në Republikën e Kosovës. E mysafiri tha se nuk ishte ditur për gjendjen e mjekëve të vendit. E pranoj edhe kur gaboj, nuk e kom ditë se mundet me pas në Republikën tonë, si ka deficit për kuadra shëndetësor, doktor e specialist pa pun. Këtë nuk e kom besu kur. Por nëse marrin besimin si koalicion për të qeverisur, kjo gjendje, si që tha ai, do të ndryshoj. E kjo fjallën se ma nuk do tjetë asnjë i pa pun, edhe nuk do tjetë i pa përkraje. Veseli pati edhe një zotim tjetër konkret. Ende spitali regional i Prishtinës u premtu me 10 herë, e ende nuk u ndërtu, e cili do të ndimante pikrisht këtë qendër profesionale klinike universitare. Ai duhet të ndërtuat edhe pia e fjallën, mrena këtyre 4 vite do të keni spitalin regional të Prishtinës. Para se të përfundoj këtu bim, disa aktivisteve të vendosjes u kujdesën të bëjnë edhe disa pyetje Veselit, por ata u larguan nga sigurimi i spitalit. Fal drejtor, Astrid e Hari duhet për tëtë gjithë human të lëbarë, se Astrid e Hari ka qenë i ri cilën duhet të respektojmë. Astrid e Hari gjithmonë Astrid e Hari, po mos i manipuloni të rritë. Pavarësisht kësaj, ata vazhduan me brohoritje, ku njerin nga ata ishte nxënëse e shkollës së mesme. Ky organizim i ÇKUK-s dhe PDK-s nuk u pëlqeu fort familjarëve të pacientëve. Bile, gjysa e tyre me dal po ka pacienta që janë shumë gjendje të rëndë. E ata krejt atje, pacienta le vetëm, nuk është në rregull. Me mendimin jam nuk është në rregull. Por vetë drejtori kësaj qendre tha se puna nuk u la keq, ani pse shumë mjek dolën në tubim. Veç ka qenë përfundimi i rajt, tash veç ka përfundu. Ora fundit gjithmonë është realisht një orë ku kundërshtet shëndetësor bojnë pranim dërgjimin e kudëstarive, kudëstarit dhe gjithë ekipet kudëstarit në kënë vend dhe ty e të punë. Pas që ÇKUK-s Veseli aktivitetet i vazhdojnë në Mitrovicë. Sa po zënë vend, fjallën e mori kryetari degës o PDK-s në këtë qytet, Avni Kastrati. Por mikrofoni nuk i kreu pun, ma dje as kur e ndëroj atë, nuk është se u zgjedh problemi. Kryetare kemi anë ja. Por kur gjithçka rregullohet me zërimin, ky dha një lavdat Veselit që ka heqë dorë nga posti kryeministrit. Ka dhënë një shembull për gjeneratat e reja se politika nuk është vetëm për koltuqe, por koltukun ja ka dhënë Zotit Haradinaj. Ky i tregoi shefit partiak se cilat janë kërkesat e Mitrovicasve. Kërkesa tjetër, kryetar, është se në pjesën veriore ka edhe matutje shtëpi të cilat janë të merimetume, ka shumë banesat uzurpume. Realizimin e tyre e premtoi Veseli, i cili është poshtu nga Mitrovica. Nuk ka fuqi që i ndalë qytetarët e Republikës sonë për tjetuar në pjesën veriore. Kjo është shteti pavarur e sovran. Pas tubimit një përkraje Veseli, mori edhe nga këta motorist që ishim bledhur enkas për të.